Të ndëruar mish, ndërsa tani si që kemi paralajmëruar, do të kemi edhe bisedën në studio rreth Festivalit të Artit dhe Muzikës për fëmi El Maestro. Këtu në studio kam Jeta Dumnicën, drejtoreshe festivalit. Përshëndetje Jeta. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes po ashtu. Si dhe Reze Kryeziu Breznicën, koordinatore e programit, njëkohësisht edhe drejtoreshe shkollës Miss Bain France, pra shkollës për muzikë dhe art. Mirëmëngjes, mirësevdhe. Mirëmëngjes, faleminderit. E dim që ky festival pra ka filluar ka ca ditë, në fakt që ka filluar dhe më intereson të di se cila është rrjedha e tanishme festivalit, si ka shkuar? Po, na kemi fillu festivalin me 30 maj. Pikrisht. Po, kemi fillu me garën e artit figurativ, ndërsa tashve që jemi afër përfundimit, ka shku shumë mirë, kemi pas, po mendoj që kemi arrit suksesin këtë ditë që veç janë përfundut festivalit. Nesër në sheshin në Nana Tereze kemi koncertin e radhës, që është i emnum Classic to Rock, ku do të marim pjesë shumë fëmi. Edhe koncerti fundit do tjetë në Gjakov, me do... jo, i para fundit, falni. Gjakov e kemi të Hanën, në Shkollën e Muzikës, dhe në Prishtin të Mërkurën me datën 10, me shumë fëmi. Edhe kemi emnuar em maestro për shkak të fëmijëve të vegjël që do të marrin pjesë atje. Mos ne për programin më shumë mundet Reza edhe me fol. Unë më shumë isha koncentruar më shumë te qëllimi i festivalit. Disa herë kam cek që festivali e ka një qëllim për të mbledhur fëmijët. Sa më shumë ne kemi themelu për arsye të muzikës caktume, të artit caktume, dhe më tonë është tira e parë që në Prishtinë, më stëmë Kosovë, se dhe së jëmë shumë shumë e njoftume për gjitha festivalet që ka kanë ndodhër i tani në Kosovë. Mirë po, duke fillu nga muzika klasike, di sigur që është tira e parë që bëhet një festival i fëmijëve në Prishtinë. Dhe si ka qenë puna me fëmijët që në fakt është dashur që të shprehin talentin e tyre në këtë festival? Po, fatmirësisht një pjesë e fëmijëve është prej shkollës tonë, Miss Bain France, që jemi tuaj as edhe sponsori kryesor i këtij festivali. Kështu që një pjesë e fëmijëve veç na i kemi ditë që i kemi të gatshëm, mirë po në këtë festival, marrin pjesë edhe shumë, jo shumë, po gati gjitha shkollat e Kosovës, shkollat e muzikës. Pikrisht edhe për këtë arsye ne kemi fillu që të bojmë një bashkëpunim edhe në mes fëmive. Kjo është arsyeja që ata të shoqënohen, të shofin talentin e njëni tjetrit, të shofin ku janë me nivel, sa kanë arrit, edhe të matet ajo talenti edhe të shfaqet në skenë. Kështu që mbi 200 fëmi do të marrin pjesë në këtë festival. Edhe Rezia natyrisht ka ftu shumë mësimdhënës edhe drejtor të shkollave tjera për bashkëpunim që kemi gjithë jashtëzakonisht bashkëpunim të mirë edhe kanë qenë gatshëm, që edhe prej shkollave tjera kemi marë talentet më të mirë që të paraqiten në netet të ndryshme që kanë qenë. Qartë, Reze me juve do doja të ndalësha pak të programi se cilat kanë qenë aktivitetet që janë realizuar nga data kur edhe ka filluar ky festival, pra 30 maj? Po, me datën 30 maj, 30 dhe 31 e kishim garat e artit figurativ. Me datën 30 ishte dhe të të punëtëria, ku nëzënsit punuan. Ndërka që me datën 31 unë bajt ekspozita. Vetëm të pyes diçka, do në tëtë garat e artit figurativ nga nëzënsit e shkollave të ndryshme, apo vetëm të mizba? Gjithmonë në kuadër të festivalit El Maestro, po flasim për gjitha shkollat e muzikës edhe artit. Fatkeqësisht kam bërë vetëm një shkollë e artit edhe ajo është tek ne, do të që është hapur herë pas shkollës. Se zakonisht janë shkollat e muzikës, unë që e di në për komuna tjera dhe për këtë pyetje. Po duke marrë parasysh ne jemi shkollë e muzikës, artit dhe baletit. Përfshini pak më shumë. Ne kemi ftu, do të thotë edhe fëmijët. Ato nuk janë institucione shkollore, do të thotë, po pse jo, t'u japim, fundi ata janë fëmijë, fëmijë super talentum, pse mos t'u japim skenën që ata të shpejnë shkenën e tyre. Po të dalë pak më vonë edhe të ato. Në kuadër të garave të artit figurativ, ne do të të kjo ka qene hapur edhe kanë marrë pjesë fëmijë nga shkollat të ndryshme.
Gjithashtu dhe fëmijët e shkollës tonë, ata kanë qenë shumë të lirë, do të thotë, me qenë pjesëmarrës aty. Me datën 30 është zhvilluar, do të thotë, puna, me datën 31 ka qenë ekspozita e pikërisht atyre punimeve që janë realizuar gjatë garës, gjithashtu është bërë edhe ndarja e shpërblimeve. Ku kemi pasur 3 vende të para, i treti është ndarë në 2, mjaftë fort, do të thotë, me fëmijë mjaftë talentum. Më pas, cilat kanë qenë shpërblimet për të talentuarit? Po, vendi i parë, shkolla i ka dhuru një burs, një vjeqare. Vendi i dytë ka marrë një këmbalec piktori dhe vendi i tretë ka marrë një gjyra profesionale. Dhurata mjaftë lezeshme për këta fëmijë, do të që dëshirojnë me marrë. Do të me pas pjesë të jetës të tyre edhe artin figurativ. Në natën e dytë ne kemi vazhdu, do të me datë e marrë, dy qershori ishte, kemi vazhdu me baletin. Në këtë program kanë marrë pjesë të balerinat e vogla nga shkolla jonë, gjithashtu kemi bërë një bashkëpunim me shkollën më të vjetër të baletit në Kosovë, e mbetur si e vetme deri tani në Prizren, tutje tek ne, atje ka mbetë vetme si shkollë mesme, deri sa është hap edhe këtu në Prishtinë. Nxënësit e shkollës së Olët atje kanë ardhë të të dhe kanë performu së bashku me nxënësit tanë, edhe ka qenë një natë mjaft atraktive edhe për print. Pastaj, ne kemi vazhdu me një gala mbrëmje, e kemi titulluar si të tillë. Në fakt, kjo është një projekt i cili vazhdon dhe të i treti vetë më radhë. Këtë projekt ne kemi titulluar Music for You, ku çdo vit nxënësit e shkollës tonë koncertojnë për fëmijë që fëmijë në nevojë. Këtë herë ka qenë për dedikuar fëmijëve të projektit Atom. Kjo ka qenë një bashkëpunim mes zonjës Jeta edhe Rotary Club Kosovës, të cilët do të thotë ishte një mbrëmje ku kënaqëm shumë, ku krahas nxënësve tonë kanë performu edhe artistë të njohur të skenës shqiptare, që në kuadër të muzikës klasike apo edhe të zhandreve të tjera. Ne do të vazhdojmë me koncertin i cili do t'jetë nesër. Do t'jetë një koncert mjaft atraktiv në qendër të qytetit. Po, e kemi titullu si të tillë, sepse në kuadër të këtij programi do të ketë nxënës të cilët do të performojnë zhandrin e muzikës klasike e deri te hard rock. Kjo ka qenë edhe dëshira e fëmijëve, edhe ne ju kemi mundësu diçka të tillë. Ata kanë qenë inicius, kanë kriju bende, jo ndonë në vokale. Nesër, do të thotë, mbetet surprizë kjo dhe i ftoj të gjithë fëmijët, të cilët shpesh edhe vikendit e shfrytëzojnë sheshin, pikërisht që të relaksohen, të vinë edhe të shohin një program mjaft atraktiv për ta. Këtu do të thotë ne kemi futur edhe disa mësimdhënës, gjithashtu edhe muzikant të njohur, sidomos të zhandrit rock edhe aty R&B, të cilët gjithashtu edhe jazz mos ta harroj, të cilët do të performojnë së bashku me fëmijët e tonë. Do në thëtë zhandre të ndryshme që gjithë fëmijët kenë mundësi në një mënyrë të shprejnë talentin e tyre. Ajo ka qenë edhe, është do të të dhe synim brenda shkollës. Do një shpesher, ne dalojmë do të të edhe student sot, do të të rritur, mjaft talentum, po jo gjithmonë për muzikën klasike, muzikën profesionale, artistike. Me qëras, pëse mos në barë botën u jipet mundësia, edhe në kuadrë të universitetit ekziston edhe dega e caktum me qoftë nga zhandri populore të tje. Ne në shkollë, do thot, ende popullorën nuk e kemi, përshkak se nuk ekziston një profesionist i tillë, si pedagog i kam fjallën, mirë po të gjitha zhandre të ofrojnë fëmijëve që ata ti këndojnë, do thot, nga moshat shumë të hershme, do të mëson këndimin profesional. Ky koncert, mos të haroj, se i ftova fëmijët edhe nuk ju tregova ku mbahet, do të jetë nesër në amfiteatrin e sheshit. E patam plantat të mund nga ora 18. Nga ora 18 do të fillojmë. Kështu që të gjithë fëmijët, pse jo, mund të shkojnë, është e diel, do shta kanë mundësi edhe prindrit më shumë që të ju përkushtohen këtë rast. Jeta do doja të flas pasi që u përmend disa herë që prindrit, mësimdhënësit e tjerë kuptohet se ata janë një komponent mjaft i rëndësishëm për organizimin e dhe mbajtjen në fakt të këtij festivali. Si ka qenë bashkëpunimi sidomos me prindrit, kam fjalën? Për shkak se sigurisht është dashur që fëmijët të rinë më gjatë, të bëjnë prova. Natyrisht. Po që është rezja se... Cila është arsyeja? Gjithmonë bojt, gjithmonë është pak ma e ngjeshun gjithë shka për në shikni edhe sët që jemi ajpa.
natyrisht. Kur është për punë të tilla të mira dhe ja vlen. Është shumë e vërtet, kemi gjetë bashkëpunim shumë të ngushtë me prindërit edhe janë shumë të kuptushëm. Natyrisht ndonjëherë kështu në shako, thoj, na, qa, na keni qitë punë, ka një avdit, çdo ditë mu taku. Po une po e shofë që fëmit po knoqen, edhe ajo po mbën shumë të lumtun edhe e di që edhe prind edhe na i harojmë krejt lodhjet kur vjen deri te rezultati i mirë. Çka mu po më gëzon është që në shkollë po e vrejë, natyrisht edhe fëmit jetë që janë tu pregatit si mësafir për me artë, njëjtën gjo, janë tu e pregatit, që fëmit po shoqënohen shumë. Do me thonë, 50% ka qenë edhe kjo arsyja, që fëmi, do me thonë, të ne në shkollë shumica instrumenteve mbohen në orë individuale. Edhe ata fëmi shumë rallë shifën me zveti, sepse shkon njëni vjen tjetri. Edhe tash, po e shofë që të në kohën është të lovin në shkollë edhe po takohen shumë edhe u knaqen se na kemi orkestrën, nuk po du shumë me shpallot se nesër ka me qenë interesant, mirë po janë të punu shumë në grupë edhe po e shofë që kështu një 200 fëmi të defiliu poshtë e naltë, është shumë interesant, shumë bukur. Jo shumë e zakon për një shkollë muzike. Jo shumë. Mirë po është e mira që se kur kemi pas koncertet e shkollës, prapë shumica e fëmive kanë qenë që ashtu të defiliu në për shkollë e të umarë me mësusat, mirë po tash është pak ma e leqë që jemi të i përfundu, është përfundu baleti, ka shku, ka përfundu e e para, po tash jemi me instrumentista, kështu të umarë, e nesër, po shpresoj që kanë me na knoqë, po ma mërë menja. Sigurisht, kur bëhet fjalë për punë, për kushtim që i paraprin, atëherë pritet që dhe rezultati të jeti mirë. Edhe kisha pas dëshirë gjithashtu me i falenderu shumë susat, se edhe pa ta kishin e pa mundën, janë të nëndihë mu shumë. Natyrisht aty ka me u po puna vjeqare mësim dhanzve, se është gjoja kryesore. Formimi muzikor së ndohë për një javës, për një javës, për një javës, kështu që ka fëmi që i kemi që 4 vite, se shkolla tash veç po hënë në vitin e 5, kështu që ajo ka me u po puna, ka me u po rritjet, mirë po janë edhe ata të punu shumë ekstra, jashtorarit, falenderoj shumë. Gjithë mësim dhe nësit. Pa tjetër. Drejtoresh, do doja t'ju pyes ta që pjesë e këti projekti janë në rreth 200 fëmi. Do doja të më bëni ndarjen e nxënësve që janë, sa janë të shkollës uaj që po marrin pjesë dhe të shkollave tjera, do në thëtë sa po mbetet shifra? Kjo do t'ishte pak problem, do thëtë nëse do flisja në shifra të caktuara. Mirë po, nga fillimi synimi jonë ka qenë që të jemi shumë të hapon, edhe bashkëdimisht, biles personalisht kom kontaktu me gjitha shkollat e Kosovës, shkollat e muzikës. Me shfrydzoj rastin edhe me i falenderu jashtëzakoni shumë Besartën, Ilirianën, Hajrien, Rinorin, Lalin, drejtorin e shkollës e muzikës të Gjakovës, Prenk Jakova, Kastriot Sadën, të cilët nga kanë dalë në mbështetje, Mosaroj Arzien, falni mësim dhënësit e tjerë se ka shumë e shumë, sigurisht. Ne i kemi dhënë hapsirë që ata të paraqiten, zgjedhin nxënës, cilët ata mendojnë që janë gati, sepse gjithë fëmijët janë të mirë, edhe ma mërmenja që deri në fund vitit të kanë bëhet festivali, një numër shumë i madh i tyre dhe janë gatshëm të dalin spaku të performojnë një pikë, se ne i kemi edhe provimet e fund vitit edhe janë të përgatitur deri dikur. Fatkeqësisht, ndoshta në këtë edicion nuk e kam pas rastin të jetë prezent. Ne i premtojmë që në edicionet e ardhshme ata do të jenë. Ne jemi mundu që edhe në edicionin e parë ta shkëpusim një natë festivalit, ta mbajmë në një qytet tjetër, se ju dini që synimi gjitha aktiviteteve muzikore nuk po flas për mosha të reja apo për të rritur, është Prishtina. Ne dëshirojmë që jo vetëm këtë edicion, por edhe në edicionin e ardhshëm të shpëndojmë në vende të ndryshme. Edhe qytetin e Gjakovës, do në thotë, e disë jemi... Koncertën e ditën e hëndët jetë, kjo me datën shorë, duke fillu nga ora 5. Në shkollën e muzikës Prenk Jakova, pra në Gjakovë. E pikë është këtu shon një program të pasur. Po, i kemi fëmit e shkollës, shkollave të oltat të muzikës, duke fillu nga Prishtina, nga shkolla jonë, nga shkolla Prenk Jakova, shkolla publike, do të thotë, pastaj kemi nga Ferizoj, nga Gjilani, nga Mitrovica, nga Peja, gjitha shkollat jemi mundu me i përshri gjitha. Normalisht me interesimin edhe të vetë mësim dënsve, do thotë për bashkëpunim edhe për pjesëmarje. Se shpesher asë kjo nuk është e litë, besoni, mirë po fatë njërsisht, këtë herë kemi gjithë në bështetje dhe deri këto që ndrojmë mjaftë mirë, të shojmë deri në mbyllje të festivalit.
Cilat janë përshtypjet e performuesve deri më tash? Përshtypjet e performuesve, çato, ajo është kryesorja. Fëmijët janë të udo tepër të kënaqur, natyrisht edhe përgatitja janë nga ana jonë dhe prindve ka qenë shumë e nalt, s'është festival. E kom vrejt edhe te prind prej veshjes e deri te e kanë përjetu tamam si festival. Edhe unë po gëzona shumë që që në edicionin e par është kuptu, se na, unë e me rezën edhe kure kemi fillu krejt pregatitjen, e kemi marë shumë e rezerva, ok, këtë herë po fillojmë, as nuk kemi lypë shumë sponsor, as për arsye se kemi di që njerë duhet me e pa edhe vetë njerë, se është hira e par, qka është ky festival, që shka me u zhvillu, e viteve tashme, ma dej gradualisht, me rritë edhe me sensibilizu. E kemi dëshmi punën, viteve tashme. E kemi pa që fëmijët janë kështu në adrenalin një qenë, se posaçërisht kur ishte kjo gala mbrëmja, kur kanë hyrë brenda, këtu te ju në sheshin 29, falenderoj shumë se dhe ata kanë qenë një pjesë sponsor, kur kemi hyrë brenda ata veç kanë mirë, dhe wow, e ku e pse këto, se ju ka dokë shumë, gjithashtu falenderoj edhe Finesën, Rej, për dizajnin e bukur dhe komunën e Prishtinës edhe televizionin 21 si sponsor medial. Falenderoj shumë. Kështu që ata kanë, po mendoj që viteve tjera veç kanë me qenë shumë matë vedishën e kam fillu me hyp nivelin e tyne se si vjet jo nis me ate që si kur gjdo vit shkolla që shka organizu koncertet e fund vitit edhe pse dhe ato kanë qenë shumë të mdoja. Mirë po pak ma ndryshe i kemi kombinu përshka kohës, ose kanë qenë bashkë me baletin e me artet tjera, e këtë vetë kërë e kam po që janë vetëm për shambull gitaristat, ose pak ju kanë ndru qasja, po kanë qenë tepër të pregatitën, po thëmë prap prej mësusit, prej drejtoreshës mësusit e që shkonë hirarkia kanë qenë super të pregatitën, edhe i falenderoj gjithë derit e prindrit. Se jo më përfshi, po thomë të ashtë në total një 500 njerëz në këtë, vështë telefonat jënë të mjaftu shumë. Nëse logaritë e në 200 zalas, plus prindrit, familjet, publiku nuk do të mungoj, tjeni të mungoj. Bile, bile, të baleti, bisedoj shumë. E pikrish deshta, t'ju pyes edhe unë të publiku, të pjesmarja e të tjerve. Unë e kom po një qasje shumë të mirë, këtë vit natyresht ka pas ma shumë prindre që i kanë ftu, nuk kom mujtë me rastis shumë të natyresht, përveç të gara e pikturës që kanë marë pjesë, sepse na i kemi shpëndolojmi në përshkollat të ndryshme edhe talent të ndryshme me prindre që nuk i kemi njoftë, kanë artë. Mirë po në koncerte, tash mbetët me po, se ka mjaftë ende koncerte, kemi pa që prindrit kanë ftu nana, familje, me fëmijë të ndryshëm edhe kemi pa që shumë publik. Mirë po, unë kisha bëhë thirje, sepse ky festival nuk bëhet vetëm për këta fëmijë, nuk është të organizu vetëm për fëmijë që marim pjesë. Kjo është festival i hapun, tash mështë, nuk përdu me exageru asgjo, po kushton edhe shumë. Kështu që është të organizu për fëmi që të vinë të kërë një 10 ditë shtë bukur tjetës të në me ndigju muzikë të mirë, me po balet bukur, garat të ndryshme, cilat po shpresoj që kemi më uzgjënu në të ardhmen. Kjo ka qenë një test me po se sa janë të pregatitu në prind dhe fëmit për akcionet të ndryshme, se dhe ajo është shumë e fështirë. Ndryshë është një madhë, kur donë me mri edhe donë me prek skenën dhe aj vjen vetë. Mirë po këtu dhëtë pepasë dhe prindi vullnetin, se ndo njerë nuk dënë me s'jelë, jo nuk dënë asë një gara, asë një koncert, nuk dënë se i kanë arsyet e veta, po e kemi po që jonë përfshi shumë fmi, jonë edhe me shumë dëshirë, shumë gatshëm, të që po shpresoj që kemi me u shpëndo mjaftë shumë edhe viteve të arshme. Uroj që t'ju shkoj mirë edhe mbarë edhe pjesa e mbetur, pra deri më 10 qershorë. Faleminderit shumë, edhe prej jush. Faleminderit që ishit sot në studio. Faleminderit shumë. Ne jemi për krahasit tuaj. Faleminderit shumë.